të veçan në Shqipëri, e cila është mirë dita. Kandidati e, i bashkë fitojmë është Iri dhe pa të shumë vitale. A është në studio, është Albert Mëlyshi. Dojë Mëlyshi, përshëndet e mirë se erdhët në studio. Përshëndet e mirë se për, është për mua, kaloj shumë në studio. Përshëndet e mirë se erdhët në studio. në studio. rrugës për Prishtinë, dhe erdhët në studio. Përshëndet e natyra është shumë po e bukur, po të ofronë relativisht pak, duke si kur ka një irënosja i qytet, një loj, një gjë e hirtë, si e, nështë ta, e, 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 e palezeqme. Në këtë rast, mundet një, se me dhe, si du të mund të një kryetar i ri, ta trondiste atë të qytet? Njërdites, uh, njërdites si mungon uh, që atyre viteve i mungon vizioni e qeverises. Uh, Mirdita ka pa fundësisht mundësi për të zhvilluar. Mënyra se si mjërtida po zhvillohet, ose mënyra se si është qeverisur, realisht ka të reguar tek mjëritorët një ngerës të madhë. Sot mjëritorët po ikin, shpërngulja, shpopullimi jashtë masiv, dhe duhet në domës dëshmërisht një ndryshim në mjërtit, që mjëritorët të fillon të shojnë që mjërtita dhe në tyre është vendi ku mund të ndërtojnë jetën e tyre, ku mund të shvillohen dhe ku pa që mund të ndërtojnë edhe i edhe trashigimin të ardhen. Ka patur një, gjithmon ka qënë një mit shumë interesant, se si ato zona nuk i kanë pushtuar do të Turqit në kohrat e vjetra, dhe se mirditorët kanë patur një qasje kundërshtuse ndaj sistemit komunist. Shiko, sot janë mirditor të tjerë, janë mirditor më të rinjë, janë mirditor të cilët, nuk e di, kanë, mësdu, kanë një qasje të tyre, si pas vëzhgimeve të tua të kujdeshme, ose stafit, ose fushatës, atje. Me, me cilin mirditor o mirditore të sotën për balen i ju? Shiko, ajo që sa po theje është të vërtet, në fakt në mirdita është të shpreje që atë që s'ta bëni huaj, të bëni joti. Në fakt, problemet që ka mirdita sot është ajo që brenda mirditas, ajo që qeveris mirditën, apo mënyra se si qeverisët mirdita, brenda saj sjellë pa tjetër problemet e, e, e mirë E thashtë nëmër parë, mirë dita ka pa fund mundësi, e duke qënë se mirë ka të rëshikuar edhe histori, edhe kultur, edhe tre në fakt, ka po këto, këto mundësi që i ka, e, mund të shvillohet, mund të shvillohet lesisht, mi një vizion i ri, një vizion i qartë, se si, si mirë mund të bëhet, e pa tjetër, që është shumë e rëndësishme, duhet ta duash për para, e pas të e të dhe të bësh kjo është, mendoj, është aje që, që mirë ditës je për tjetër, tjetër qasje. Por para disa vjetë të kështë shkuar në mundi që një ditë do ishe kandidat për kretar i bashkisë qytetit ose i zonës të ndë? Si përdo në shkjo një transformimi matë për më lyshët? Shiko. Uh, Ndo shta, kër isha i ri, në fakt, isha dhe, dhe... Kur isha ja. shumë i ri, se ti nuko ja. kam i që i ri e. I ri e. Kur isha, po themi, uh, gjimnazist, në fakt në bishë e rrugë gëgja gjatë për shkuen shkollë, dhe shpesh uh, mendoja mungesën, mungesën e vimenis për shtetit ndaj qytetarve. Edhe këtë rast, në atë rast e kisha dhe për vete, si ka mësi që për shtetit është kash ljarë nesh, nuk në ndimon, nuk është hafer nesh për të nalisuar se do pak jetën. Dhe e mendoja në një rras nëse do më vind mundësia, do isha afrë këtyre njerëzve pikërisht për të për një një ma që mundësi sa mund të kishte pushteti, apo, apo vetë pushteti, ma që mundësi se të tjepë të pushteti. Uh, pa tjetër që sot jam në një moment që miritorët mund të më japin shansin pikërisht të jem aty, pikërisht për të ndimuar miritorët dhe për të patur shansin që dhe gjithë miritorët të keni qeverisë lokale në shërbim tyre dhe pa tjeder më ato mund si që ofrojmë bashkje mirëdit të mund të tjo ofrojmë shërbimet vërte që miritojnë dhe një qeverisë lokale, një qydetar të parë që është aty me ta bashkëpunën me ta, diskuton me ta dhe ofron aty që ka bashkja. Shko, të gjithë njerëzit kur janë në faza që duan të bëhen diqka, janë të pëlqejnë? Ata janë simpatik, janë të përullur, janë, janë me të drejtën, janë me ndryshimin, janë interesantë, si me thënë. Mi po, hmm. sa po ule në atë drejtë karike, se që ndodhë një, një gjëhet mërshme, uh, nuk e di transformohen. Mund t'i rezistosh të undimit për të vërsi të tjerët? Qiko, është... është Kudo qofshin është, ata? është ndërpytje që, që, që ndesh edhe të këqytetare. Në fakt. Ta bëjnë këtë pytje? Po, pa tjetër. E bëjnë sepse realisht me politiken janë mërzidur shumë. Kanë pritur shumë nuk kanë gjithura si zgjidhje dhe në fakt gjitho kandidat që atyri para duket i e paracitër bali duke të njëjë si ata që kanë kaluar. E normalisht, këtë e kanë shqetsim të brendshëm të tyrin se edhe këtë mund të jetë si ata. Kjo është realisht shqetsu se sepse qytetarët e kanë humër besimin të politika. E në fakt nuk e kanë humër vetëm qytetarët, e kanë humër besimin të politika jonë dhe të politika lokale edhe edhe, edhe institucionin ndërkomtare, dhe kjo është realisht qëtësuse. Unë e shohë edhe në, në vene kur shpesh i vizitoj, në fakt, unë shkoj shpesh në, në po themi rast konkret, unë shkoj shpesh në te familja ime që pjesën madhe është në Itali, dhe në një rast kur isha me, me vlezrit, që ata të cilët punojnë në dërtim si, si, si gjdo mirditor, dhe në një ambjent që pokrasiste krasiste vreshtën, një qytetar italian, vlezër të eftojnë të të qëndrojnë pak minuta bashkë. Dhe kur vjen, po diskutojnë për kush është, më thonë që është kretar e komunës së një, një zona aty që në fakt kishe një popullësim bi 200.000 banorë. E para nga thjeshtësia që ajë përpunon të në arë dhe ishte qytetar i para sezone, më bëri habi dhe fillum të, të bisedonim. Dhe unë fakt fillohet të, të shpreja shqecimet e mija për mirë Si ashtë edhe qeveri sërkeq, po që ashtë edhe në gjendje që është. Dhe në fakt më tha shiko. Ne kemi thani një, një, një mendim, tha që në Shqipëri, dhe pikrish në të qytete, tha mungon besimi edhe, edhe joni edhe institucionin nërkomtare. Tha se sepse shumë thjesht, mundem që edhe unë të andimoj atë bashkin të uaj, por nuk kam besim të ai qytetari parë që këni zjedhër ju se duke shprejo shqesimin për rrugët, për infrastrukturën, mund t'ja falë, tha unë, tha një fadron të re, një mjetë të ri, po kam, kam frikë, tha se para në durës, para në bari, tha jo, shqitet për skrap. Dhe realisht në beda i befasuar, se si është perceptimi i, i ndërkumtarve, i të huajve, i qeveritarëve të huaj për shqipet, për vendit. Më lush i po. pyetje që e bëj dhe që është e bëj, e bëj relativisht rralë, po është e qëndrushme. Uh, nga 1 dhe një dhjetë, si me thënë, ka shpres në mënyrë direkte, që në djenë ti? Për të... Për, për, për datën 14. Po, pa tjetër. Për një ndryshim. Po, e ed duan miritoret. E duan miritoret. Ok. E duan miritoret. Ok, më përqen që i referohesh miritoret. Falenderoj shumë që ishe në studio e mua. Falenderit ju. Në shëtë rëshkues, kandidati i bashkë fitojmë në mirdit, Albert Mëllyshi.